Experienca jote të qëndrit aktor, 18 vite, te Portokalia, më tregoj qik, banë më ndo një rast specifik, ku të është dashur të improvizor se të ka dalë situata nga duart? Për rast të ka pas pa fund dhe për mua, aqë më tepër për mua, ka qenë vështirë të harroj si rastet e bukura, ashtu dhe rastet e këqija, sepse vija nga i fush që s'kisha lidhje me aktrim, të gjithë ishin të diplomuar për aktrim. Unë isha në vit 4 të lice për piktur, kur fillova punë Portokalli. Dhe në fakt i ke qenë ai që i bëje vizatimet e Genzemila, çunave, ku ishim dëshbëlshat, pjesa e burgut, sirena, me gjinë të egzageruar, po i lezetë që nga të piktura. Gjithë që kanë qenë tatuaje, këshu efekte speciale, gjëra i bëje unë. I bëje vetë, dhe ndërkohë dile edhe në skenë. Multifunksionali Flor Bina, jej papa. Si Mastro Lindo, një të fish këllime. Dhe ka qenë një periudhë që filloi, kaluam nga një salë e vogël, që ishte sala e parë Portokallis, që zinte maksimumi 100 veta, kaluam një salë që zinte 400. Edhe për mua ishte 400 veta nga 2 sy, janë 800 sy dhe 800 vesh që të shohin dhe të dëgjojnë. Dhe ishte goxha shtypse emocionalisht për mua, kisha një lloj frike të dilja në skenë, se thoja, po sikur të dështoj, po sikur mos ta them mirë batutën, po sikur. Dhe ndodhi një rast që isha bashkë me Agron Llakaj në skenë, dola dhe më fshi komplet skenari. Miku fare, fare, kisha thjesht një dhomë boshe aty. Ke parasysh që është tim? Dhoma boshe. Edhe fal një sa qesh, o zot. Edhe shifja veten time ke kjo dhoma që, ore, ku shkoi skenari? Hiku fare. Goni e kapi që mua miku teksti dhe filloi umek një argon. Umek Goni, umek dhe publiku. Dhe kapëm gjithë. Po, umeka dhe unë, pastaj filloi të qesh dhe unë, se që të bëje. Dhe filloi, ja futi Goni një pyetje kot, ja futa unë një përgjigje kot, qeshi publiku. Ja futi një pyetje tjetër kot, një përgjigje tjetër kot, unë qeshi pra publiku dhe ndërtojmë një skenar komplet aty. Tafti bafti. Nga fillimi. Dhe të nesërmen, ditën e shtunë, thamë s'de bënim fare atë skenarin që kishe për mësuti që harrove. Do bëjmë të tjetrin. Se doli më mirë. Qëndroj. Sepse, dhe kjo vjen nga përvoja, se kur ta thonë kështu, okej, po kur e përvon vetë trysnia e madhe, e bën gurin, e bën diamant. Kështu që dhe nga trysnia për të bërë diçka, për të mos dështuar në skenë, na detyroi trurin tonë të prodhon të diçka më të bukur se ajo që kishim pasur kohë për ta bërë. Duke qenë në presion, shkëlqejmë. Edhe dështojmë, ha? Edhe dështojmë ne. Pa, dështojmë.